Raimund Muzi me profesion varmihës jeton në një shtëpi të varfër në lagjen Partizani në Vlorë. Si pas një vendimet të gjukatës së Vlorës së datës 29 djetor të vitit 2000, ka gjyshtari Thomanika, Muzi rezulton tjetë pronari një si e toke prej 220 hektarësh në gjirin piktores të Shën Basilit në gadishullin e Karaburunit. Ka vetëm një problem, vendimi i gjukatës që e bën Muzin pronar të pronës që kap një vler tregu prej 210 milion eurosh, është i falsifikuar. Si pas të dënave të siguruar nga BIRN, krimi doseve gjyqësore me procese që nuk janë zhvilluar kur, falsifikimi dokumenteve arkivore dhe më pas certifikimi i tyre në institucionet shtetrore, është pisë një skeme kriminale të zbuluar nga Prokuroria e Vlorës në vitin 2016. Si pas Prokuroris, mbi 314 hektar tokë është përftuar në zonën e Karaburunit dhe Zvërnecit e më pas është shqitur të këtë tretët. Ndërdosit e falsifikuara rezulton një vendimi gjyqtarit të ndjerë skerdi lajt konomi, i brarë në vitin 2011 në vlorë me një sulm me eksploziv të tipit mafios, edhe të një gjyqtarit tjetër, që atip Bëllukbashi, i cili rezulton të ketikur nga Shqipria që në filim të vitit 1990. Për të hetuar dushimet për manipulimet me pronat në qarku në Vlorës, në gusht të vitit 2015, kërë Ministri Edirama urdroj ngritjen e një task force ndër institucionale nërmit së cilës a i premtoj se institucione do të hideshin në kundur sulm dhe i grabitsve dhe palsifikatorve të pronës. Nga viti 2015 dhe në vitin 2017, Agencia e Trajtimit të Pronave ka kalzuar në Prokurori 35 raste të tjetërsimit të pronës në përmjet falsifikimit, raste për cilat nuk ka si vendim përfundimtar nga gjukatat shqiptare. Hetimi për falsifikimin e pronave në Karaburun është një nga qështjet e evidentuara nga task forsa ndër institucionale. Në shkur të vitit 2016, prokurori Albert Kuliqaj urdroj arestimin e disa të dëshuarve përfshirë Raymond Mëzin, avokatin e ti Enkes Hysen Dima, ish punojnësën e hipotekës së Vlorës, Blerina Drami, noteren Belona Seraj, se dhe u vendosë masa e sigurisë, detyrim për paracitje dhe pezullim nga detyra, tyra, për do një ka besimaj, për gjejtë se arkivës u gjukatës së Vlorës si e dyshuar në këtë skem të falsifikimit të dokumenteve. Ndërkohë, në kërkim është shpalur dhe biznesmeni Pëllum Petritaj, i cili nuk është ndaluar ende nga policia e shtetit. Më shumë se një vit më vonë, prokuroria ka ende çështje në bushmen në hetim, ndërkohë që të gjithë të dyshuarit që u arrestuan një vit më parë, përshir Raimond Mozin, tashmë janë liruar me urdhër të prokuroris. I sa pëdal nga burgu Mëzi i tha përbirnë se a nuk ishte lidhje me falsifikimet e bëra dhe se ishte thjesht një viktimë. Prokuria e Rëti të Vlorës u tregua e rezervuar për dhënien e informacionit sepse çështja është ende në hetim. Por sipas dokumenteve që birn disponon, emri i mëzit duket se është përdorur vetëm për sigurimin e pronës, e cila më pas është shitur nga avokati Enkes Hysen Dima, falë një prokure për fajtësimi. Se si pas mëzit në vitin 1994, i ati, Jakupi, ishte bërë një kërkes në agjensin e këthimi dhe kompesimit të pronave për rikëthimin e një si përfaqe prej 6.600 metra shkatror të konfiskuar nga regjimi komunist në qytetin e Vlorës. Bazuar në këtë kërkes të Jakupit, në gjukatën e Vlorës është gjetur një vendimi atribuar gjukatë si Tomanika me datë 29 djetëtor të vitit 2000, që e bën Raimond Mëzin pronar të 220 hektarëve tokë në Karaburun. Në të torë të vitit 2012, Në zyrën e regjistrimit të pasurive të pajlueqme, është bërë një kërkes për të regjistruar këtë pronë në emër të Raimondit, ndërsa 2 vite më vonë, prona ishtë shqitur palve të treta. Prokuroria dushon se e tërë dosja gjysore është falsifikuar pasi gjyshtari Thoma Nika ka deklaruar se kur nuk ka zhvilluar një proces të tjilë gjyshore në vitin 2000. Mëzi ka deklaruar prokurorve se dokumentet e shqitjes në zyrën e noterit i ka firmosur në fletë të bardhë. Avokati Enkes Hysen Bima, i cilë ndryshën nga mëzi e tonë në një vilë luksoze në qytetin e orikumit, i tha thapirën se procedurat e ndjekura nga AI janë ligjore. A i mohojtë ketë njohje me përfituesit e pronës dhe shprejtë se thjesht ka përfajsuar klientin e ti, Raimond Mëzi, në të gjithë transakcionet e kryera. Dokumentet e siguruar nga birën të regojnë se prona në karaburun nuk është e vetëmea si përfaqe toke e falsifikuar në emër të Raimondit. Në përmjet një vendimi gjyqësor të vitit 2003, i cili i atribuaj gjyqtarit të ndjerës kerdilajt konomi, Mëzi është padhur pronari një si përfajqe e tjetër në zvërnec. Nga jetimet e kryera ka rezultuar se dokumentacioni që ka shërbyer për njohjen, këthimin edhe më pas registrimin e kësaj prone, është i falsifikuar. Prokuroria e ka konstatuar si tërsisht fiktiv këtë vendim. Pasi në kohën e dhënjes së vendimit, Indiri Ekonomi nuk ka qenë gjyqtar. Të dhënat e siguruar nga Birin tregojnë që kjo skem falsifikimi e pronës është përdorur gjithashtu për të tjetursuar një sipërfaqe tjetër toke, prej 5.2 hektarësh në zonën e Zvërnecit në Vlorë. Si Se pas setimeve të Prokurorisë së Vlorës, kjo pronë është regjistruar fillimisht me antë një vendimit të falsifikuar në emër të shtetases Shqiponi e Minaj, e cila rezulton e vdekur. Prona më pas është qitur të këpersonat të tretë. Do si gjysore, edhe pse mbanë vitin 1996, kam i shkrymin Republika Populore Socialiste e Shqipërisë emrimi zyrtar i vendit nga viti 1976 deri në vitin 1991. Ky vendim rezulton të jetë dhënë në emër të gjyqtarit Qatip Bylykbashi, i cili rezulton të ketë qenë pjesë e gjykatës gjatë periudhës së komunizmit dhe është larguar nga vendi në vitin 1990. Sipas dokumenteve, e ndjera Shqiponj Eminaj i ka dhuruar pjesë të kësaj prone të barabart me 11200 metra katror nipit të saj Artur Rapush Selfos, ndërsa pjesa tjetër e tokës është transferuar te palët e tjera të treta. Njëra prej palëve që është transferuar prona, Bernard Çaushi, mohoi të kishte dieni për ndonjë pronë zvernes, dhe tha se nuk kishte bler tok nga Eminia, duke i shtuar edhe më shumë dyshimet se kush fshihet pas kësaj skeme kriminale dhe kush është përfituesi i vërtet i saj. Ndërkohë që hetimet vazhdojnë, pronat e tjetërsuara në Karaburun dhe Zvernec mbeten në, në sekuestro paraprake me urdër të prokurorisë së Vlorës.